quhem Nejati Bishi, jemi 4 vëllezër, njeri prej ty jam unë, edhe 3 të tjerë i kem. 2 i kem jashtë në Zvicër, 2 jem këto. Keni ardhur me një vend interesant, paksa dhe atraktiv, por me krejt mundin që kemi bo për 17 vite, kemi arritur me bo këtë vend, më thonë, edhe të frekuentueshëm, edhe të mirë për vizitor, por njerësh edhe vend shërues. Vend, më thonë, ku njerëz gjojnë shërimin. Është ai uji i cili i bën këto mrekulli, është diçka që e ka falë vetë Zoti, ka kriju Zoti, ne e kemi bërë infrastrukturën dhe njerëz vinë këto, kalojnë ditë të mira dhe gjejnë shërimin. Për ndryshe, krejt ky investim është bërë falë vëllezërve të mi, të cilët janë në Zvicër dhe janë thuajse 35 vite atje, edhe krejt atë mund dhe krejt atë pare që kanë fitu atje me djersën e tyre, kanë ardhur dhe kanë investuar në vendin e tyre. Sepse kanë mendu se këtë vend ja vlen të investohet, në këtë vend ja vlen domethënë të punohet, sepse ky vend edhe e meriton të punohet, sepse është bën mundi i madh, është bën sakrificë e madhe për të ardhur deri te liria e këtij vendit. Prandaj po besoj që jo vetëm vëllezërit e mi, por gjithë ata që janë perëndim ja vlen me ardhur këtu me investuar, sepse është vend i mirë, ku njerëz mund gjejnë punë, mund të kalojnë kohë të mirë, mund të kalojnë domethënë ditë të mira, por pse jo edhe të presim vizitor prej gjitha trojeve tona që janë edhe jashtë kufierit të Kosovës. Ky ujë është i shërueshëm për shumë sëmundje, duke filluar prej sëmundjeve të syrit, infeksionet ndryshme të syrit, infeksionet e lukthit, reumat ndryshme, alergji të ndryshme dhe shumë sëmundje tjera, të cilat unë nuk i di, domethënë, sepse nuk jam i asaj lamie, nuk jam ekspert i fushës, por e di që rekomandimet të cilat na kanë ardhur për instituteve të ndryshme, duke u nisur edhe për institutit Zvicrës, institutit të ujrave atje, institutit ujrave të shëndetit publik tonë në Kosovë, rekomandohet domethënë edhe për pije, por edhe për shumë sëmundje tjera. Gjithashtu vinë njerëz domethënë prej shumë vendeve që mushin ujë. Uji është në atë pjesën jashtë rrethojave tona, është ujë të cilin e marrin njerëz 24 orë. Është ujë pa pagesë, kur donë mund me ardhë me marrë, kur donë kërkush si pyet pse qyshte, marrin sa të dojnë. Kështu që po besoj që ja ka vlerë edhe ky investim, sepse edhe njerëzit e shfrytëzojnë domethënë të mirën e këtij ujit edhe të mirat që na i ka dhënë Zoti.